Ramadani në minutën e 89 për të votaj euro golin e sushurit të lapit. Nuk kanë dërryre të pale juar këto. Valimir Veliu nga Majta. Të shojnë futbolistin këmbë shpejt. Veliu është në zonë goditja. Aty një me zero. Shënon lapi në mundësine parë të krijuar. Valimir Veliu bëri gjithë ka mirë këtu. Goditja ati nuk u ndal nga portieri Kolaj. Avancon për para. Skuadra e Lapit start shumë i mirë për skuadrën lapiane. Deportimi i suksesshëm, njëkohësisht edhe goditja ishte e mrekullueshme. Ja shohim edhe një herë me golin e Veliut. Shënon futbollisti 20 vjeçar dhe kontratën për 3 vite me Lapin para fillimit të këtij edicioni. Yes, sir.